Kryetari e re e Bashkisë Durrës, Valbona Sako, e ka nisur punën e saj me një aksion me qëllim pastrimin e qytetit. Megjithashtu, në ditë pushimi zyrtare, Kryebashkiake ka zbritur në teren të gjithë administratën dhe ndërmarrjet në varësi të institucionit të qeverisjes vendore. Aksioni pastrimit ka filluar në orën 8 të këtij mëngjesi, duke ushtrirë në disa pika të përcaktuara sipas një plani të hartuar më parë. Duke ndërgjegjësuar bashkëqytetarët për këtë hap të ndërmarr, zonja Sako ka thënë se ky nuk është një aksion, por një detyrim për t'i dhënë jo vetëm banorëve të përhershëm, por edhe vizitorëve, në mënyrë të veçantë atyre të huaj, imazhin e duhur të Durrësit. Ky nuk është aksion, po para se gjithasht desha të falenderoja të gjithë punonjësit e bashkisë që u përgjigjen thirrjes për të bërë një pastrim qytetit, duke filluar nga vetja, por para se gjithasht dua që me këtë të sensibilizoj gjithë qytetarët e Durrësit që janë më shumë se sa ndotin këtë ambient, se sa ata që duhet ta pastrojnë. Që t'i ndihmojmë ata dhe qyteti jonë të jetë i pastër, që të jetë i pranueshëm jo vetëm për Durrësin, por edhe për turistët, dhe pse jo, kjo të jetë një atraksion, pastërtia e qytetit tonë të jetë një atraksion për turistët, pse jo dhe shqiptarët në territorin tonë. Duke përcaktuar si një pjesë të përhershme të punës së saj, kryebashkiakja e sapo mandatuar e ka cilësuar këtë nismë një detyrim qytetar. Kjo do jetë një pjesë e përhershme punës së bashkisë. Kur them që është punë, është një detyrim qytetar, që do të thotë do jetë i përhershëm në varësi të pasërtisë qytetit tonë, duke përfshirë hera herës dhe qytetarë të cilët do t'i bashkohen nismës tonë. Pasërtia e një qyteti fillon së pari nga qytetarët, pastaj nga ndërmarrjet të cilat e kanë për detyrë për ta mbajtur pastër atë. Ndërkohë, kryetaria Sako ka monitoruar punën në të gjitha pikat e përcaktuara që më parë. Përkatësisht, ndërmarrja rruga me fadromat ka pastruar nga kampusi universitetit deri tek Ishkëneta. Ndërmarrja komunale plazh ka ndërhyrë nga ura e Dajlanit deri në Plepa. Ndërmarrja shërbimeve komunale Durrës ka qenë e pranishme te ura e Dajlanit, stacioni i trenit, shëtitorja Taulantia deri në Curila. Punojësit e pallatit të sportit, të kulturës dhe bibliotekës kanë pastruar zonën te stadiumi. Ndërsa ata të arsimit, pjesën e prapme të spitalit. Punojësit e zjarfikësve kanë mbuluar zonën nga ura e Dajlanit deri në Plepa, ndërsa ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve Durrës ka pastruar sektorin rinia. Administrata e Bashkisë Durrës ka qenë e pranishme nga sheshi Taulantia deri në Curila për të pastruar qytetin e Durrësit.